Jeni duke u thuar me Boeing 104.6 në Premium Channel, në Radio Travel, ne vjojmë udhëtimin tonë drejt Romës, po sigurisht që her pas here ne kthehemi, siç kthehemi për trafikun, për gjëra të tjera, kthehemi edhe për evenimentet kulturore që ndodhen në Tiranë dhe ne dim që në kryqytet ka shumë ekspozita me piktura që janë të suksesshme për publikun dhe të aksesueshme për publikun, por tashmë do të ndalemi tek një nga ato ekspozitat e veçanta që ne kemi. Flasim për një artiste me origjinë nga Korça, apasionuar pas pikturave, ndërhuktimin e artit e ka nisur që në moshë të vogël, që në vitet e para të shkollës e ka zbuluar talentin dhe dashurinë për pikturën, duke studiuar në Akademinë e Arteve më pas, ku dhe momentalisht punon si pedagoge. Kjo është ekspozita e tretë personale dhe e shumë ta kolektive, pasi ka bërë shumë e shumë të tilla. Flasim për një ekspozitë që titullohet Hapat, e inauguruar në datë 24 janar në orën 6 dhe kozgjatja është deri në 2 shkurt. Për gjithë ata që pas kemi pak kohë, për të folur akoma më shumë, për të kuptuar se çfarë është kjo ekspozitë, kam kënaqësinë për të ftuar në bordin ton Deatili. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe në bordin e Boingut. Mirëmëngjes të gjithëve, ju përgëzoj për emisionin dhe ju falenderoj nga zemra për ftesën që më keni bërë në studio. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, kënaqësia e gjitha e jona. Jemi një ditë pas inaugurimit të ekspozitës suaj. Si ndiheni sot, si është pritur ekspozita? Po, ekspozita u bë dje në orën 6, sigurisht jam edhe pak e lodhur dhe e emocionuar, si të thuash. Besoj se duhet ke dalë mirë, shpresoj që të ke dalë mirë, është publiku ai që do vlerësoj. Dje ishim të ftuar studentët, pedagogët, miqtë e mi, ndërsa sot është publiku, do vinë edhe gazetarë të ndryshëm që do japin opinione të ndryshme, kështu që përveç se vlerësimeve që mora dje që ishin, besoj se ishin të gjitha ishin shumë të mira, ishin pozitive dhe jam shumë e gëzuar dhe jam shumë e kënaqur. Mendoj se do vazhdoj të kem akoma vlerësime pozitive dhe sigurisht që do ketë edhe debate, sepse është një ekspozitë që ngjall edhe diskutim, që ka edhe gjëra që do ketë mundësi për të komunikim me një fjalë. Kështu që unë i pres të gjitha me shumë dashuri, me shumë kënaqësi dhe jam me gatshme t'ju jap përgjigje të gjithëve për pyetjet për ekspozitën time. Ju po thoni që ditën e djeshme ka pasur mjaftueshëm kolegë tuajët, por gjithashtu edhe student, dhe pra kur ke këta njerëzit e profesionit, ndonjëherë edhe presioni është pakës më i madh apo jo? Është, sigurisht është. Është presioni më i madh sepse ballafaqohem me kolegët e mi, me profesorët e mi që më kanë dhënë mësim, por është edhe një përgjegjësi e madhe ndaj studentëve. Unë e shoh shumë përgjegjësi të madhe sepse duhet të përballem me studentët, po duhet t'ju tregoj atyre se çfarë bëj unë dhe t'ju kërkoj atyre gjëra që duke treguar punët e mia, sigurisht. Dhe është një përgjegjësi shumë e madhe. Tani që jam pedagoge, është përgjegjësia është dyfish, patjetër. Domethënë puna duhet të jetë më me seriozitet, nuk është njësoj siç kam bërë ekspozita kolektive më përpara, sepse tani më përpara kam qenë nuk kam qenë pedagoge në institut, kam qenë jashtëm, po tani që jam në branshme kam një përgjegjësi më të madhe. Absolutisht. Jam kurioze, pse është e titulluar pikërisht Hapat? Po, ekspozita titullohet Hapat dhe ka filluar që kur kam mbaruar diplomën që kam qenë në universitet. Spunta ka filluar që aty dhe mbas diplomës dhe deri më sot, për afërsisht një periudhë 7-8 vjet, unë kam punuar në frymën e diplomës. Kur kam bërë diplomën, kam bërë një set me piktura, 7 piktura që titulloheshin Flet Ditari. Okay. Po ajo ka vazhduar deri më sot, por është titulluar Hapat, sepse është një proces që duke filluar që nga diploma dhe deri më sot, janë hapat e mia të një pasnjëshme. Si të thuash, janë jeta dhe realiteti ku ne jetojmë, është jeta e përditshme. Janë materiale, detaje, element, motive që unë i marrë nga jeta e përditshme, nga jeta e realiteti, nga studiot e miqve të mi, nga kolegët e mi, janë detaje nga intime, si të thuash, dhe brenda familjes time, por janë dhe detaje që unë pasem në shkollë, në jetën e përditshme, në atelieret ku unë punoj, në marrëdhënie me studentët, në marrëdhënie me orën e mësimit, sepse unë jap dhe lëndën e nudës aty, dhe asistente lektore duke dhënë vizatim dhe pikturë në vitin e parë. Pra unë përballem përditë me studentët, me këto atelier, me këto kavaleta, me këto element në jetën e përditshme, me miq, me kolegë, me shok. Dhe të gjitha këto më japin një lloj inspirimi që unë kam ndërtuar këto lloj pikture dhe prandaj kam titulluar Hapat, sepse është një vazhdim që ka filluar që në diplomë dhe deri më sot.
Shumë interesant. Jam mbështetur sigurisht aty. Po. Ju vazhdoni, më thoni. Jo, jam mbështetur te diploma dhe ka vazhduar ecurim, por nuk e mbajta atë titull dhe e vendosa qëllimisht hapat, sepse është një punë në proces. Një punë që ka vazhduar për disa vite dhe është, si të thuash, një përmbledhje dhe jam hapat e mia, gjurmët e mia që kam lënë në këto piktura. Shumë interesante e gjitha dhe besoj ndjesie jashtëzakonshme për ju të keni hapat tuaja të paraqitur kështu në galeri. Por momenti që këto piktura janë të shfaqura në galeri tashmë duket sikur është finalizimi, por do doja të dija si ka qenë gjithë rruga. Sa kohë të zhdashur për t'i bërë? Ju e thatë që ka qenë përgjatë gjithë periudhës që nga shkolla, por ajo momenti që vendoset të bënit ekspozitën, sa kohë ju desh për t'i finalizuar edhe për t'i përmbledhur kështu? Po, ka filluar në vitin 2015 dhe deri tani në vitin 2024. Kjo është periudha shtrirja e këtyre punimeve. Sigurisht është bërë dhe një përzgjedhje sepse ishin disa punë dhe nuk ishin më tepër se ç'duaj dhe është bërë një përzgjedhje si thuaç. Dhe ekspozita sigurisht unë e kisha të menduar mirë se çfarë do të bëja, por kur u bë ekspozita me ndihmën e kuratorit dhe të gjithë profesorët që më ndihmuan, mori një përmbledhje, një domethënie. E kisha në mendje, po kur filluan që folën dhe kolegët e mi, unë bëra një si të thuash, një përmbledhje më saktë. Dhe në qoftë se do e shihni, ekspozita është ndarë në tre pjesë, në tre dhoma, si të thuash. Dhe kur e vështron në dhomën e parë, janë disa piktura që janë, si të thuash, kanë një lloj ankthi, një lloj trishtimi, një gjendje, një kaos. Dhe kur shkojmë tek dhoma e dytë, janë piktura që kanë një ritëm, një lloj tensioni, një lloj pezulli, si thua, figura që qëndrojnë pezull, figura që qëndrojnë sikur janë si pajet, që qëndrojnë në ajër, domethënë në ajër më tepër se sa në tokë. Dhe kur kalon te dhoma e tretë, shef element, detaje, po janë me ngjyra të gëzueshme, me ngjyra më të ndezura, më ekspresive, më energjike. Pra, me sa shoh, kjo ka qenë dhe gjendja ime në këto vite, ka qenë diku e tensionuar, ndoshta dhe e mërzitur dhe shpërthyse, dhe momente të gëzueshme. Dhe të gjitha këto momente unë mendoj se i kam hedhur në pikturë. Jetën time, botën time të brendshme jam ndikuar shumë nga realiteti dhe e kam përcjell në pikturën time. Dhe jo më kot pat edhe ju që ishte një janë disa flet ditari, pra disa kujtime tek të cilat ju mund të ktheheni tashmë dhe të shihni kështu të gjitha ngjyrat e emocioneve që keni dashur të përcjellni. Po, janë në flet ditari sepse un zakonisht me vete mbaj gjithmonë një blok të vogël dhe kur shkoj që bisedoj me miqt, me kolegët dhe kur rri në studiot e tyre ose kur ndodhe në shkollë, në ambientet e shkollës, un gjithmonë bëj skica, bëj kroki të shpejta të detajeve, të elementeve, mundohem të kap gjëra që të shohin të tjerë në mendje. Po, i kap ndryshe. Se si mund t'i shoh ndryshe? Dhe në bazë të atyre skicave, unë filloj dhe ndërtoj pikturën time, kompozimet e mia në pikturë. Ka interesante. Sigurisht që çdo lloj arti, në rastin konkret piktura, është, mund ta quajmë kështu në thonjza, për mirë një megafon për të përcjellur mesazhet që ju doni të përcjellni, por në rastin konkret ekspozita juaj, çfarë keni dashur t'i thoni publikut përpos se keni nxjerr kështu në pikturë një pjesë të mirë të jetës tuaj ku ne shohim të reflektuar dhe jetën tonë, se paka shumë të gjithë kanë këto uljet e ngritjet. Cili është mesazhi që ju i përcjellni publikut? Ju e thatë që të gjithë, domethënë, shiko, unë mesazhin e kam dhënë, domethënë nëpërmjet punëve të mia, por kam lënë dhe publikun të gjykojë, se gjithsecili e shef dhe e merr si personale, domethënë sipas e interpreton sipas mënyrës vet. Secili e shikon për shembull kishte njerëz që shkonin te ngjyrat e ndezura dhe ndiheshin si, ose njerëz që shkonin te kjo erta dhe mundohem që ja kam lënë atë pjesë publikut ta vlerësoj dhe ta interpretoj sipas dëshirës së vet. Unë mendoj se e kam dhënë mesazhin tim me ato që kam bërë, me atë realitetin që kam treguar, jetën e përditshme, ndodhitë e përditshme, kaosin, rrëmujën, figura të qëndruar në ajër, figura në tokë, mund të jenë edhe figura në tokë, kompozime me profesor, me njerëz të njohur të artit, por dhe miq, me student, koleg. Ndalemi vetëm pak te studentët. Jam kurioze, ju po thoni që tashmë si pedagoge në Universitetin e Arteve ndjeni edhe një farë përgjegjësie tjetër për shkak të
të studentëve dhe të asaj çfarë ju doni ti përcillni dhe ti përçoni. Si e shikoni ju? A janë brezat e rinj të interesuar për të studiuar për pikturë? Po, unë kam një komunikim shumë të mirë me studentët. E dua shumë punën që bëj. Ndjej një përgjegjësi shumë të madhe me ta, shumë të madhe. Dhe mundohem të bëj maksimumin dhe përkushtimin tim sa më të madh në raport me studentët. Mundohem të jem shumë korrekte me ata, prandaj ishte edhe ekspozita më tepër një lloj përmbledhje. Duke qenë pedagoge për t'u treguar atyre se çfarë unë bëj, se si unë e bëj dhe si unë i marr materialet dhe si interpretoj dhe i përkthej ato në pikturë. Dhe studentët janë shumë të impenjuar, janë shumë të përkushtuar. Dhe akademia po them, mund të them se ka student shumë të mirë, shumë serioz që punojnë. E kanë me qef dhe them se ju ka bërë mirë ndoshta dhe ditë mund të kenë marrë dhe do një cëndo dhe nga ekspozita time, pse ja. Pa tjetër. Na vjen mirë vërtet. Por ndërkohë duket sikur ekspozita juaj është kushtuar të gjithëve pasi të gjithë mund të vinë edhe ta shikojnë për të gjetur veten. Kështu por deri kur kanë afat për të ardhur dhe për ta parë këtë ekspozitë? Deri kur është e hapur? Po, e dashur, ekspozita është e hapur deri në datën 2 shkurt dhe mund të vinë ta shohin të gjithë si publiku, ardhshës, student, profesor, gazetar, jeni të ftuar të gjithë. Kur ta shihni, domethënë, do shikoni se cili që mund gjej diçka nga jeta e vet dhe mund ta interpretoj sipas mënyrës së vet. Absolutisht, dhe ne po. Ndjes, më thuaj. Jo, se cili domethënë e interpreton në versionin, un kam lënë hapësirë që se cili ta shohi sipas dëshirës së tij dhe ta interpretoj sipas versionit të tij. Absolutisht. Nuk është se i them publikut, nuk është se kam një mesazh konkret. Dhe jam e sigurt që secili prej nesh do e gjej mesazhin teksa vjen dhe viziton në ekspozitën e cila do të jetë e hapur deri në datën 2 shkurt në Galerinë Fab në Universitetin e Arteve. Të falenderojmë pafund që ishe sot me ne dhe do të takohemi në galeri tani. Edhe unë ju falenderoj dhe ju uroj gjithë të mirat. Faleminderit shumë, mirupafshim e gjithë të mirat. Përshëndetemi kështu pasi e morëm edhe vendin se ku do të shkojmë për aktivitetin ton kulturor të javës. Do të largohemi për pak uz muzik dhe do rikthehemi shumë shpejt, qëndroni me ne sepse ende nuk kemi arritur në Rom.